Marrëdhëniet Shqipëri-Turqi do të konkretizohen plotësisht në dokumentin strategjik që po hartohet nga të dy qeverit përkatëse për të nënshkruar më pas nga të dy palët. Një fakt i tillë është pohuar nga dy ministrat e jashtëm, ai shqiptar Ditmir Bushati dhe ministri turk Ahmet Davutoglu, por jo vetëm kaq, të dy ministrat folën për organizimin e mbledhjeve të përbashkëta të dy qeverive. Seçimleri demokratik shartarda e përgëzoi Shqipërinë për hapat e fundit të mëdha që ka hedhur në fushën e demokracisë. Kemi një miqësi të qëndrueshme dhe do vazhdojë edhe në të ardhmen. Ky bashkëpunim besoj se do thellohet edhe me qeverinë e re. Edhe sot biseduam për hartimin e dokumentit të partneritetit strategjik. Projekti është shumë i rëndësishëm dhe parashikon edhe organizimin e mbledhjeve të përbashkëta mes dy qeverive. Kjo tregon rëndësinë që i kushtojmë Shqipërisë. Shqipëria është në transformim. Urojmë që kjo të vazhdojë. Organizimi i takimeve të përbashkëta të dy qeverive do të jetë një nivel i ri dhe një hap më i madh mes vendeve tona. Miqësia dhe bashkëpunimi vëllazëror do të institucionalizohen akoma më shumë. Për ne, Shqipëria është një vend i hapur drejt rajonit. Ky bashkëpunim i thelluar ka ekzistuar. Tani është momenti që nga një bashkëpunim i thelluar dhe strategjik të formalizohet me mekanizma të duhur në mënyrë që të ketë efekte sa më të mira praktike për gjithë qytetarët, por edhe për vendet e tjera të rajonit, duke qenë se ne nuk kemi tamam fqinë. Gjatë vizitës në Tiranë, ministri i jashtëm turk zhvilloi takime me krerët më të lartë të politikës në Shqipëri, me presidentin Bujar Nishani, me kryeministrin Edi Rama dhe me kryetarin e kuvendit, me të cilët është diskutuar për marrëdhëniet mes dy vendeve tona.